Policia e Shkodrës ka gjetur vendodhjen e 25-vjeçari Daniel Pepa, i cili akuzohet se është autori vrasjes së dy kushurindve, Clement Pepaj dhe Wilson Çutaj, për shkak të konfliktit për kanabisin. Policia ka kontaktuar me familjarët për të bërë të mundur dorëzimin pranë autoriteteve me qëllim përballjen me drejtësinë. Policia e Shkodrës ka zbuluar vendodhjen e 25-vjeçari Daniel Pepa, i cili akuzohet se është autori vrasjes të dy kushurinjve, Clement Pepaj dhe Wilson Çutaj, për shkak të konfliktit për kanabisin. Burime nga grupi hetimor bëjnë me dije se i riu është lokalizuar në periferi të Podgoricës në Mal të Zi, ku po qëndron pasi u arratis më një herë pas krimit. Hetuesit kanë bindje se 25-vjeçari Pepaj është i armatosur, prandaj kanë nisur negociatat për dorëzimin e tij. Policia ka kontaktuar me familjarët për të bërë të mundur dorëzimin pranë autoriteteve me qëllim për balljen me drejtësinë, por edhe zbardhjen e detajeve të paqarta lidhur me ngjarjen, siç është fenomeni i kultivimit të kanabisit në zonën sipër fshatit Vrith. Gjatë kërkimeve për trupat e dy të rinjve që mbetën të vrarë, policia zbuloi edhe dy parcela të tjera me rreth 50 rrin kanabis. Pak metra nga këto dy parcela është konstatuar edhe një kasolle me kanabis të tharë dhe të djegur që dyshohet se është azgjësuar nga 25-vjeçari Pepaj përpara se të arratisej. Policia ende nuk e ka gjetur armën e përdorur nga Iriu për ekzekutimin e dy kushurinjve, ndërkohë të dielën gjykata e Shkodrës lanë në burg babain e Danielit Rok Pepajn, i cili u arrestua për ngjarjen si person në dieni për parcelat me kanabis. Në 4 vitet e fundit policia ka regjistruar disa vrasje për shkak të konflikteve për kanabisi në vend. Besnik Podja si vrarë në Tiranë, Gjokara në Shkodër, Eridian Pashaj në Këlqyr dhe Altin Lani në Tepelen. Më pas gjatë vitit 2017 është vrarë Fation Sinaj në Vlorë dhe një vit më parë Kesi Hysa në Fushkruj. Për këtë ngjarje policia zyrtarisht ka deklaruar se ka ndodhur për konflikte të ndryshme, por hetimet më pas kanë zbuluar se shkaku ka qenë aktiviteti i lidhur me kanabisin.